Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. 1494, Jamaica zbulohet nga Kristofor Kolumbi, i cili e quan ishullin Shën Iago. 1616, ndahet nga jeta shkrimtari anglez William Shakespeare. 1621, Francis Bacon akuzohet për mitmarrje. Bacon kishte shërbyer në poste të larta si këshilltar ligjor dhe jurist në borrin mbretëror dhe antar parlamenti. 1810, Lord Byroni kaloi Dardanelet me not për 1 orë 10 minuta. Ngushtica 1.3 deri 5 km gjerë dhe 64 km gjatë midis Turqisë Aziatike dhe Evropiane që lidh detin Egje me detin Marmara. 1841, Zelanda e Re shpallet koloni britanike. 1877, nën kryesinë e detarit Abdyl Frashi u formua Komiteti Janinës. 1926, SBA, shkrimtari Sinclair Lewis, nderohet me çmimin Pulitzer për romanin Aerosmith. Libri tregon historinë e suksesshme të personazhit Martin Aerosmith. 1938, Vatikani një qeverinë spanjolle të Francisco Francos. 1956, mbahet edicioni i parë i kampionatit botror të judos në Japoni. 1979, Margaret Thatcher zgjidhet kryeministre anglise para grua në këtë pozit që nga viti 1721, kur posti kryeministrit u krijua në Britani. 1991, transmetohet episodi fundit i Dallas, telenovela kult televizive. 1998, euro bëhet moneda zyrtare e vendeve të bashkimit Europian, kjo u vendos nga Këshilli Evropës. Më 3 maj të vitit 1999, Bulgaria refuzoi kërkesën e Rusisë për të dërguar ndihmë humanitare në Beograd nëpërmjet territorit të saj pasi Serbia ndodhej nën embargo nga BE-ja dhe Amerika. Më 3 maj të vitit 1999, Komiteti i Helsinkit konstatoi se spastrimi etnik në Kosovë nga ana e Serbisë po kryhet me brutalitet mesjetar. Organizata për të drejtat e njeriut paraqiti shifra e fakte lidhur me dëbimin e dhunshëm të shqiptarëve nga trojet e tyre në Kosovë.